Kthehemi drejt për së drejti të nderuar shikues në rubrikën Opinion. Ne do të kemi një lidhje të drejt për drejt Skype me Fatos Lubojën nga Italia për diskutuar disa çështje të mprejta të aktualitetit. Zoti Lubojën, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje dhe juve. Së pari një çështje që po diskutohet gjithmonë më tepër nga shumë aktorë dhe faktorë të politikës dhe jetës publike në Shqipëri, situata ku është futur sistemi gjyqësor si pasojë e reformës së thellë të vettingut në këtë përpjekje për të pastruar drejtësinë, duket se kemi paralizuar të gjithë sistemin e drejtësisë në vend, duke nisur nga gjykata kushtetuese, por në përgjithësi gjithë sistemi po ndihet tashmë i bllokuar. Si e shikoni ju këtë situatë? Është kjo për të shqetësuar apo është kalimtare? Mendoj se është më tepër se për të shqetësuar, sepse ideja e shqetësimit duket sikur është e lidhur me atë se diçka po funksiononte dhe tani nuk po funksionon më. Normalisht, unë mendoj se kjo është një pasojë, kjo që po ndodh me vettingun, e një reforme drejtësie të konceptuar keq, qysh në fillim. Ju kujtoj një thënie të kryeministrit Edi Rama dikur kur thoshte se e keqja nuk është personi, po e keqja është sistemi I cili korrupton edhe një gjerman, qofse ju kujtohet. Ndërkohë që ajo që duket sikur po ndodh në reformën drejtësi, pavarësisht se u bën disa ndryshime ligjore, është sikur fajin ta kenë personat, pra sikur ta kenë fajin këta që kanë vjedhur që kanë bërë korrupsion. Dhe sikur duhet të bëhet pastrimi I tyre, ndërkohë që sistemi është po ai. Dhe kur flas për sistemin, nuk kam parasysh thjesht sistemin e drejtësisë, por sistemin në tërësi. Domethënë, atë mënyrën se si funksionon politika në Shqipëri, si funksionon biznesi, si funksionon drejtësia, si funksionojnë media, si funksionojnë gjithë ato mekanizmat e pushtetit, por njëkohësisht edhe të shërbimit, që duhet jenë të shërbimi ndaj qytetarit. Në këtë kuptim, do thoja që reforma drejtësie është konceptuar keq që është fillim, sepse s'duhej filluar thjesht nga reforma drejtësi, duhej filluar, siç kam thënë edhe herë tjetër, në ndryshimin e këtij sistemi, dhe nëse unë do të përdorja një fjalë kyçe që lidhet me ndryshimin e sistemit, se prej nga mund ta fillonim ne, e kam thënë shpesh herë politikës, por do ta vendosja një fjalë tjetër, një tokë fjalësh që quhet konflikt interesi. Domethënë, e keqja e madhe e sistemit ton, edhe drejtësisë, është sepse kemi të mbushur me konflikt interesi. Pra, ata që duhet të na shërbejnë, shpesh herë janë në konflikt interesi me gjërat të cilat, si me thënë, u shërbejnë atyre. Politika pra përdoret nga ata, duke filluar që nga parlamentarët, të njerëz të krim që hynë në parlament për të mbrojtur vetën e tyre, biznesmen që hynë në parlament për të mbrojtur interesat e bizneseve të tyre dhe jo për të shërbyer vendit, njerëz që hapin media për të shërbyer interesave të bizneseve të tyre të tjera, politikanë që hynë në politikë për të lidhur me këta që të pasurohen vetë. Kjo është e gjithë puna në Shqipëri, nuk është thjesht drejtësia, dhe besoj se një reformë vërtet duhet të ishte një reformë politike që mbi të gjitha duhet të eliminonte këto konflikte interesash që janë të shumë në shoqërinë shqiptare dhe që në thelmin e vet është konflikti interesit midis politikës si shërbim dhe politikës si përfitim, si pushtetit si shërbim dhe pushtetit si mënyrë pasurimi. Besoj se ky është thelbi I konfliktit që po lind tani edhe I këtij problemi që po lind edhe me vettingun, sepse ata njerëz kanë punuar ashtu pra duke abuzuar me pushtetin e tyre, por ashtu është e gjithë Shqipëria dhe atëherë si duhet ta fillojmë? Besoj se fillimin që dikush e mendoj se mund të ishte nëpërmjet drejtësisë, nuk është fillimi më I mbar, veçanërisht në qoftë se shikojmë që pjesët e tjera të sistemit funksionojnë me mënyrën e vjetër. Pra, sipas sistemit vjetër, politika, parlamenti, mediat, bizneset, të gjitha funksionojnë me atë që e quhet konflikt interesi. A ka rrezik që shumica ta kap sistemin?
Po ajo është e qartë, sepse në fund fare sot nuk duhet kemi të zhgënjur nga asnjëra palë. Ndoshta nuk e di se kush mund ta quaj veten zhgënjur, ndoshta ndonjë perëndimor që vërtet ka besuar, po unë dyshoj që dhe ata të kenë besuar, por s'duhet të ketë të zhgënjur nga opozita, sepse ata e kanë ditur që kjo nuk bëj për të eliminuar, si më thënë ata që e quajta, po e quajmë konflikt interesi në sistemin e drejtësisë, por bëj për tu kapur drejtësia nga maggioranca. Maggioranca pikërisht këtë do, dhe për të ka punuar dhe është në rregull, s'ka pse as befasohet. E vetmja gjë që si më thënë tingëllon tani si diçka e re, po themi, por që s'është e re, është fakti se po i del boja, si më thënë, po i del boja asaj gjëje që tentonte ta mbulonte Edi Rama me furçet e tia, domethënë qëllimit i tij dhe dështimi i kësaj lloji reforme të bërë në mënyrë mashtruese dhe të bërë në mënyrë të gabuar njëkohësisht. Luboja, edhe pak për këtë temë po ju bëj oponencën. Ne dim që çdo lëvizje radikale, çdo revolucion në Daçi shoqërohet me një periudhë kaosi, apo jo, ku gjithë pyesin veten ç'na u desh që hym kësaj rruge, po është e paevitueshme për të dalë në bregun tjetër. Nëse kjo sit kaq e fortë që po i bëhet sistemit të drejtësisë, na çon pastaj në bregun tjetër me gjyqtar, me prokuror, cilët nuk kanë asgjë për të fshehur dhe asgjë ku ti kapësh, a nuk është kjo gjë, a nuk ja vlen këtë efekt ansor që po vuajmë sot? Pasi këta janë njerëz cilët do të dalin dhe nga ajo që ju quani konflikt interesi, janë njerëz që janë jashtë një konflikti interesi. Megjithëse efektet ansore, siç lexojmë tek etiketat e ilaçeve, ndonjëherë sjellin dhe vdekjen e pacientit, po ja vlen risku ndoshta. E kuptova. E para, unë nuk mendoj që ky është një revolucion, në atë kuptimin që thatë juve, që ka pasiguritë e veta të së ardhmes, sepse atëherë do të del lideri i revolucionit Edi Rama, i cili ka 20 vjet për pushtet, dhe që konfliktin e interesit që duhet ta luftojnë në drejtësi e ka pasur dhe e ka ende për ditë në qeverismërinë e tij, e para. E dyta, nuk besoj se kjo formë e pastrimit, po themi, të gjyqtarëve na eliminon atë që ju e quajtë, unë e quajta dhe ju e përsëritet konflikt interesi, sepse interesat nuk janë thjesht vetëm kur përdoret një pushtet, jo për të shërbyer, pra në këtë rast drejtësisë, po për të shërbyer vetvetes për t'u pasuruar, por konfliktet e interesave, domethënë, janë edhe ndryshe. Për shembull, në kohën e Enver Hoxhës, drejtësia ka qenë krejtësisht e kapur në shërbim të pushtetit, por nuk është se gjyqtarët pasuroheshin me një rrogë, apo jo. Ashtu sikurse, po themi, nëse mund t'jap një shembull tjetër të një kohe të mëvonshme, ju kujtohen gjyqtarët e plepave që caktoi Sali Berisha me idenë që po pastronte gjyqtarët e vjetër të kohës komunizmit, por një gjyqtar i vërtet, pra nuk matet vetëm me pasurinë që ka vënë në mënyrë të palishme, nuk i bëhet vetingu këtu, po i bëhet vetingu sa është i pavarur nga një parti politike ose nga një parti tjetër politike, nga politika në përgjithësi, dhe e dyta, sa i zoti është, sa i aftë është, sepse për ndryshe të dyja këto, në qoftë se nuk kontrollohen dhe këto dy aspekte, atëherë nuk jemi kërkund, por përkundrazi një i paaftë, ignorant, që mund mos ketë vjedhur gjerësot, sepse për 1-2-3 arsye s'ka pasur as pushtet, por që është dhe i varur nga pushteti politik, nesër fare mirë mund ta keq përdor pushtetin politik në forma të tjera. Për shembull, ju e keni parasysh se ç'a ndodhi me ata të Kuksit, që u morën e u arrestuan në ora 3-4 të natës, që ishte një shkelje ligjore. E përdorën këtë formë, sepse po i shërbenin maggiorancës, apo e përdorën këtë formë sepse ishin ignorant, unë nuk e di, por kjo është një provë që tregon se drejtësia nuk mjafton vetëm ajo që e themi pastërtia në kuptimin e mos pasurimit pa drejtësisht nëpërmjet pushtetit gjyqësor, po ka dhe element të tjerë që e bëjnë një gjykatës apo një prokuror të pavarur dhe e bëjnë të besueshëm,
Dhe nga ana tjetër, siç e thash edhe më parë, nuk mjafton vetëm një reformë drejtësi, edhe sikur të arrihet të arrihen vërtet të vijen gjyqtar krejtësisht të pastër dhe të aftë dhe si thush të pavarur, përsëri ata do t'i mbyste ky sistem siç është ndërtuar ekonomik, politik, mediatik, krejtësisht i korruptuar, krejtësisht me konflikte interesi. Prandaj them që kjo që ndodh me vettingun fund fare është një shenjë se sëmundja nuk mund të kurohet vetëm një organ, ndërkohë që nga truri e gjithë një pjesë e mirë e organeve të trupit janë krejtësisht të smura, është një lloj sikur ti të kapësh njëri nga organet që i ka prekur sëmundja dhe të mendosh që duke shëruar atë, po shëron krejt trupit. E qartë. Kalojmë tani në një tjetër çështje shumë diskutueshme, po afrohet dita kur vendet e Bashkimit Evropian duhet thonë fjalën e tyre për Shqipërinë. Ajo që unë dua të pyes ju më shumë është efekti që do të ketë ky vendim i vendeve të Bashkimit Evropian, qoftë për çeljen, qoftë për mos çeljen e negociatave mbi të gjithë publikun në Shqipëri, mbi shqiptarët pra. Kryeministri Rama her pas here ka paralajmëruar Europën që një frenim i këtij procesi të integrimit mund të sjellë pasoja dhe besoj se jepni të drejtë, pavarësisht se si e interpretoni qëllimin pas asaj që thot kryeministri Rama. Jeni i shqetësuar ju për pasojat që mund të ketë një vendim kundër? Jo, unë jam i shqetësuar, unë përkundrazi bëj pjesë në ata që shqetësohen në qoftë se Bashkimi Evropian, Komiteti Evropian, i njeh Shqipërisë progres duke i hapur negociatat. Unë e kam thënë mendimin tim. Hapja e negociatave i shërben më shumë Edi Ramës dhe bandës tij për të legjitimuar, si më thënë, përpara shqiptarëve punët e veta të mbrapshta, normalisht, pra për të vazhduar atë refrenin e famshëm që si flisni juve për trafiqe droge kur nuk flasin të huajt, si flisni juve thoni këto gjëra kur nuk flet ambasadori Lu, kur nuk flet ambasadori Vlautin, tani mund të na thot si flisni juve kur Evropa hapi negociatat, pra unë e quaj shumë problematike këtë, sepse unë mendoj që Shqipëria ka probleme, është në një situatë të jetë të vështirë dhe të jetë delikate në gjitha aspektet, kryesisht bile edhe në rrezikun e një majorancë që bëhet gjithnjë më autoritare, më arrogante, gjithnjë më vetë referenciale si thonë, dhe që s'pyet më as dëgjon as opozit, as media, as gjë, pra një njohje ose më mirë një hapje negociatave mund t'i shërbej pra një kësaj të keqeje më shumë se sa interesave të shqiptarëve që besoj se e para punës nuk është se kanë një përfitim direkt, konkret nga kjo, sepse nga njeri gënjejnë dhe me këtë që shqiptarët e shkret, domethënë i thonë që tani po do kesh mundësi të shkosh në Europë pa viza, apo siç u tha, apo ku di unë, siç u tha dhe për NATO-n që u bë një propagandë e madhe se kur hym në NATO dhe si u bë qameti, po ja çfarë shikojmë, atëherë e trumbetoi Sali Berisha, apo jo, nëse ju kujtohet, e megjithatë Edi Rama kur bënte opozit, mbasi ne kishim hyrë në NATO, paraqiste një Shqipëri në gjendje aq të mirë sa duhet një rilindje. Apo jo. Tani është e njëjta situatë, është një lloj sikur përsëri pra përdoret për propagandë kjo. Unë mendoj që duhet të çlirohemi nga kjo, nga ky kompleks, edhe opozita mendoj që ka një kompleks në këtë aspekt, pra sikur duhet të mos dalë kundra interesave të shqiptarëve, ndërkohë që mendoj që interesat e shqiptarëve për fat keq janë që në mungesë të aftësisë të tyre për të kontrolluar qeverinë e tyre, për të kontrolluar këtë qeveri, këtë lloj qeverisje me krimin, u duhet një mbështetje ndërkombëtare. Dhe mbështetja më e mirë është që t'i thuhet ndal kësaj lloj qeverisjeje, duke mos e inkurajuar, përkundrazi duke i vënë kushte shumë më të forta, përndryshe besoj se do të jetë edhe më keq për shqiptarët. Pra unë e quaj anti-shqiptare të kundërtën. Nga ana tjetër, opozita ka vendosur të ndërpres protestat deri në 28 qershor. Pse sipas jush? Pa tani kjo është punë e opozitës. Opozita
unë jam përfaqësues i mediave dhe kam shpreh mendimin tim, mendoj se është e kompleksuar opozita, siç e thash, është e kompleksuar dhe është e kontradiktore, sepse nga njëra anë kërkon të bind ndërkombëtarët për se sa e vështirë është gjendja në Shqipëri, se ku e ka çuar Noriega, si thot Berisha, apo ku di unë, emrat që përdoren narkoshteti shqiptarin, ndërkohë që pra ka denoncime shumë të forta, nga ana tjetër thot që duhet t'i njihni. Po pse duhet t'i njohim atëherë? Është pyetja që i ngrihet përpara opozitës, kur gjendja është e tillë, pra ka progres apo ka regres? Në qoftë se opozita pretendon që ka regres, siç mendoj unë, opozita kështu ka pretenduar, atëherë nuk duhet pranuar ai raport i cili flet për progres, sepse mbi bazën e një raporti që flet për progres do të hapen negociatat. Pra, besoj se opozita është në kontradiksionin e vet, ka komplekse ndaj ndërkombëtarëve, komplekse ndaj Edi Ramës, mundet të jenë dhe interesat tjera që ne nuk i dim, që opozita nuk del qartazi, por gjithnjë më shumë pastaj krijon atë bindje që është një opozitë e cila është e dështuar në përkuptimin që me këto qëndrime që nuk mundet të të nxjerrë Shqipërinë nga palta. Po. Teksa ju pyesja, e kuptova shumë qartë atë mendimin tuaj në lidhje me efektet e një mospranimi të negociatave ose pranimi me efektet afatshkurtra për shqiptarët dhe për politikën që i drejton sot shqiptarët. Por nëse e shikojmë pak më gjerë, sepse çdo elitë drejtuese e një vendi i ofron këtij vendi, këtij komuniteti, ofrohet gjithmonë një rrëfim, po them, një mit ose një koncept mbi cilin bashkohen gjithë mendimet. Për momentin rrëfimi që u ofrohet shqiptarëve është ai i integrimit në Bashkimin Evropian, po një elite që do i refuzoje një gjë e tillë do ta ndjente pastaj të nevojshme që t'u ofronte një rrëfim tjetër popullit vet, publikut vet, elektoratit të vet. Dhe kjo pastaj mund të krijojë shqetësim, një nevoja e shpikjes së një rrëfimi tjetër. Po unë nuk besoj se alternativa ndaj siç po shohim Turqi për shembull, që përmendet ju, domethënë rrëfimit që duhet të hyjmë në Europë, të bëhemi pjesë e Europës, mundet të ndërpritet për të kaluar në një rrëfim tjetër, po e quajmë lidhje me shtetet tjera, dikush përmend Rusin apo Erdoganin e tjera. Nuk e di, mbetet e paparashikueshme ajo pastaj çfarë mund të ofrohet. Mendoj që një mosnjohje negociatave, një klasë e përgjegjshme politike, duhet të jetë për të, pra, mosnjohja e negociatave, një këmban alarmi dhe reflektimi se çfarë duhet ndryshojë. Mendoj që opozita në këtë rast do ta kishte shumë më të lehtë bërjen opozit, luftën që pretendon se bën pra kundër kapjes së shtetit nga krimi organizuar, dhe nga ana tjetër majoranca duhet të bëhej më e përgjegjshme, sepse kjo mosnjohje nuk varet thjesht pra sepse nuk na deshin ata, apo sepse ku diun e ka fajin kjo opozita e cila flet dhe bën protesta për ditë, por të shikoj më shumë vetveten. Kjo duhet të ishte, si më thënë, përgjigja ndaj një moshapje të negociatave. Besoj se më e arsyeshmja, më e logjikshme, asgjë tjetër. E qartë. Po. Zoti Lubonja, faleminderit që ishit. Faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit dhe ju të nderuar shikues që na ndoqët. Shkëputemi tani për një hapësirë publicitare. Vjen Sport News me Ina Qirion, shikim të këndshëm.